S'po të vjen marre o Hasan? Pse more Dritë? Ça ki, ça gjet? Qysh i paftyrë e kishe përzonë Fadilin prej shpisë? Mos më thuj i paftyrë, mu. Se sen të keqe s'kom bo. E kom përzonë normal, se hajn. Ça pat me të vjedhë ty, ajo burri jem? Qysh bre ça pat me të vjedhë? Një ditë ma herët, ty t'i ka marrë 20 euro. Edhe mu 20, qe, qështu. Ani a për 20 euro qitet njeri në rrugë, a? Po nuk kam ma shumë, unë, oj Dritë, edhe ti e din. Se me pas ma shumë, edhe milionat mi pas, ai m'i kish marrë. Që? Ngo mirë ça po t'thom. Edhe unë me qëto po dal prej shpis. Edhe mos gabo me m'lyp ku jam. A u kuptum? Ku je tu dash me shku? Qysh prej shpis, ç'je tu fol? A je në veti oj Dritë? Jo, una shumë mirë jam prej teje, bile. Pse Dritë, ça kom faj unë ka është hajn ai? Ani dhe edhe unë e motra hajnit jam. Ça po të vi unë? Ec more hi mrena, mos më shurdho, po mos u bo me mend Fadilit ti. Hec. Jo, jo, me mend ti na ishe bo ti. O nuk bona unë me mend hajnit, po hec Allah ile hin mrena se i kom 100 telashe të mija. Po, a? Veç ti kishe pas telashe. Veç ti, a qik dy janë si kanë. Po moj Dritë, po. Telashet e mija, boll i kam, që ato m'i qesin rrudhat, m'i thin flokt. Edhe më plakin, se ty be telashet e huja veç nëpër këmishë kapërcejnë. Po hajt mos më plas. Po, po, dhe po që ti qet zanat e ki veç senet e tua m'i majtë. Po, pro, edhe ato boll po munona, po nuk po muj. Eh, mor burri jem, Allahu të marroft, po qysh more me lujt me një njeri fukara e të smut. Po, po, edhe me një hajn, besa. Inshallah në herë ki m'u mush men. Ka po shkon oj Dritë, hej, tja, për një me e kija? Po shkoj ta këqyri ta gjej naj sadik edhe unë si vllau jem. Çka u bo more vëlla kështu? Oh, oh. Pa se nështë ke pas punë, po nuk mujt ta taku se kesh në qytet. Qa është kjo fjalë zemër? Besëm që sa kesh të tjerë edhe unë. Do me thonë i lirë, ja? Për ty, ja, gjithë. Sot jam dalë pak herë, po e marrë me një taksi edhe shkoj me marrë me kerr. Jo, more, që sa koha mirë. E shfrytëzojmë po ecim. Po mirë e ki. Edhe le ta shohin qyteti çfarë femre kam krah. Ka bukuroshe. Plasë e tera. Hajde, zemra. Oh, ku të kam zemër? Oh. Që ki nguja ma u lodhe, shumë mirë është bo. A pa atë vajzën? Po, edhe është mirë, si drita. Që ta shumë zove edhe ma shumë. Bile, para se me ardh te lexova është një që e kishin qitë portalet, e kishin arrestu edhe qatë pisin që e ka kidnapu. Po, a? Në kush ish ai? Fisi bre, ai majmuni. Po fitin? Sa shpejt e pas kanë zanë. Kur do shteti janë zot. Hajde zemër se që ka lypë dhe njëjtë e ka gjetë. Bash valla, hinker. Shumë e zemrën e ka e ka lëndu ai mot. Oh. O, zot. Qyre pas kanë gjithë qikën. Ta s'po ma një më kërgjaj që s'po bëri. Nalu! Policia! Njeri kur, kur ta përzen mikin e vet, veç dy sene mujnë mujn mu kanë aty. Shka pe di, ose ju ka përzi diçka në shpi të vet, ose nashta edhe gruja vet ju ka mërzit. Ej, e nashta do në mi hek qafe të, të dytë. Hajde dije. O Fadil, hajde mërmo. Fol, o, hoxhë Sadik. Hajde rrim qëtu pak. Se i kam një dy llafe. Që hoxhë Sadik edhe pak. Qëtu po kom qef me punu se si jam lodhë, valla t'i ujiti qëto lula pak. Hajde, hajde, hajde se po du me pi një, një, një kafe edhe bojmë muhabet. Ha, për qashtu, që mënyra një po vijë. Hajde. Nëse për ty, Hasan, djemtë e mi janë të këqij. Vllau jem është i keq, atëherë unë s'muj me kanë e mirë. Unë nuk e di, a ti ke dashtë qështu m'u nda na e m'u bo pikë e pesë, a fati u kanë qështu? Veç një sen e di që krejtve zemrat na janë lëndu shumë. E, o dritë, e, o. Ani po shkoj pe gjaj unë naj Sadik. Jo, vallaj. Qare nuk kam pa dalë me fol me naj njeri t'meçëm. Me bo llafa burrë, se pe shoh, diçka ka këtu. Ja, unë nuk jam mirë, ja robt e mi. Këtu njana është e sigurt. Ama qëtu sa pe shoh une, dy palët nuk jena mirë. Fadil, e kemi bacin qëtë kapuç, që merre qëto, e se u kalle. O, po, fshaj, faleminderit shumë se një me. Vallaj, qullë jam. Faleminderit shumë. Ta e ke edhe qëto. E ke edhe ato. Fadil, a p'i kallzon bacit diçka? E, mirë. Po, be. Baca Sadik, po të kallzoj, po. Nëse di me të kallzu, po të kallzoj. Qëto e din sigurt. Po, si ta di, bre, pa ta kallzu, nuk e lo, valla. E, kallzom ti mu, pse je idhnu me Hasanin, a Hasani me ty, pse, pse jeni idhnu? He, ma, baca Sadik. Ma keq se fukara mu konë, s'ka. E gjun si topi futbollit, ka ta do loqka zemrës. Edhe nuk tutet hiç. Nuk tutet? jo, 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 tutet, tutet. E kuj? E Dignit a? Ja. Nuk tutet hiç. Qaq sa tutet Hasani prej meje. O, Fadil. Ai duhet me u tut pi Zotit se pi meje, pi teje, s'ka shka tutet. Ja, kabullxhia nuk tutet pi kërkujna hiç. Qa Sadik. Edhe Hasani qashtu është. Qysh bre Fadil, po thua ashtu për Hasanin? Pa, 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 pa. E, o bac, që sa e jam tu të bo be, po ti Fadilit nuk p'i beson. Pa, pa, s'e di, gati me dek, e mos me marrë vesh qët punë. E, hajt ti, hajt, se ti ala ki me ni për to, edhe valla fort ki m'u çudit. Vallai Fadil, sen s'po du me ditë më shumë. E ato, zoti e marroftë. Shaka po. Baca Sadik, o Baca Sadik, pusho, pusho pak. Ti qëtu, e unë po dal p'i ndreqi edhe pak qëto lule. Jo bre Fadil, lërë, rri trus, se po më dhimesh. O, rri qaty, rri qaty. Hajt se ka kohë i kryn. O, rri qaty mos lëviz, ti rri, unë e pa qona. A është e mundun kjo punë? Hasani me ardhë në këtë derexhe. Ja, s'po muj me kuptu. Diçka ka këtu, po. Një zot e din. Ala, a nuk po të rrjeta? A një adon qomi pra? Më falë bre, më falë se i po ta met krejt tjetër ka. Këshër njeri mundet me menu gjithçka, po qëtash është mirë me kanë happy pak për të anën. Po që ato i po ta met, amo diçka është ka munen. Çka është to? S'po di vajzë. Ky rast është shumë i dyshim. Në këtë rast kena të baj me një grup njerëzve shumë të këqij, të krimit. Inshallah i burgosin pra krejt ata jo veç njonin për etën e që shtanë lajmën. Allah, që poshën e situatën bën problem është. Sa është to? Po, gjoja që që ai që e ka pështu të anën, që ai njeri, dhe me, unë të që ai njeri kom shumë dyshime. Dyshime të mëdhaja. Veç pak s'po të kuptoj. Hë. Që to, policia kanë pështu të anën. Po, E çka pra? nga vajzë. A e lona ma mirë këtë temën e tyne? Ma mirë, vallaj. Po jo, bre, se nuk është temë edhe që s'bën më fol. Po, ama ma mirë e kursejna unë të vetën. Tek e fundit tona u gjetë, tash nuk pishet arsyeshme me shembull unë me ty në tavolinë këtu, mi bajt halot dertin e, e burimit. A din është absurde. E në rregull është ajo. Ej, burimi, burimi. La jetu ma bitë seriozisht, nuk po më të kuptu që po mund është me fol që ka gjak ftohtë. Po mirë, po, po, a ta baj unë ty një pyetje të vogël? Po. Edhe tek e fundit, a din, tona u gjet. Fisi u burgos. Kujna kena me ja bajt gajlen më tjetër? Mirë, ki zemër, në fund fundit. Tuana u bashku me vllaun e vet dhe familjen e vet. Po sakt, sakt. Bac, a guxoj me dalë para banesës me lujt? Tuan, ki me dalë edhe ato pa kurrfarë problemi. Jo, se ata prapë me m'i lidh durt edhe me ma mbyll gojën. Jo, shpirt i vogël, jo, se ajo nuk përsëritet kurrë mo hiç. Pse, kush tha ty? E kum kuptu se ata kanë gabu. Qysh kanë gabu? Po ju ke përngjo me një çikë tjetër ti. Qysh, mu në vend tjetër kujna më kanë marrë, a? Po de, pse qysh menove ti? po e din ti me që motrën teme s'guxon kush me e prek. Leo, unë u pajtova me ty ma herët për diçka, veç edhe ti duhet m'u pajtu me mu. Po, unë që nuk pajtohna me zemrën tem, me kanë kam m'u pajtu. Hajt, hajt të një njëherë zemrën tem, ça po do me thonë? E ku menu atë andrrën tënde me bërë realitet. Të muzikës, a? Po de. Jo, s'po di, jo, Pse nuk po del? Në bre zemër, na kena folë edhe ma herët, janë do dëshira që t'jesin veç në kry, edhe nuk dalin ma për të, veç në kry t'jesin ato. Ja, Leo, qëtu nuk pajtona. O, vallaj, n'dash pajto, n'dash mos u pajto. Që kjo është realiteti? Ja, nuk është bash ashtu qysh po thu ti. E po hajt bash të shoh qysh ka ka pra, hajt? Jo veç sipas meje, po sipas krejt njerëzve duhet andrrën tënde me njek, e jo me lanë në dorën e dikujt tjetër. Vals? A zemër ça u ba? A tash pak më herët që rasti i Tuanës është në dyshim? E shka dole prapë te Tuana? Kqyre kush po vjen. Oh, fisi që kë. Që, që kqyre ça bon shteti. E merr e mon dy orë dhe e lëshon. O, ku je Leo? Shumë mirë po dokesh, ha? Mos i merr seriozisht shumë fjalë tona, se me Leo njihemi moti. A, po më doket a të pashë më herët me Erën që ti? O, më falë se nashta nuk e din Leo. Po ti laskos, ça po ta nin ty me kanë rrin kjo e me kanë del kjo? Ha? Jo, be, unë s'thash kurgjo. Ça ka lidhe me nejtë me atash me me eksin? Qyre ti, majmuna, ti po menon që e ke gjetë venin me fol. Amo mu bash hiç nuk ma nin ku jam. Quna, këtë eshna t'i thej. Majmun! A dalë, be shok jem, s'ki nevojë m'u nervozu. Sen s'thash. Pa durohet bre suje e to, biro. Qysh të lëshon policia, hajt kallzo. Për shka policia? Ça kom punë unë me ta? Unë e ketë me, me dokumenta punoj, jo shok jem. E o majmun, unë ty të njoh fort mirë. Edhe unë e di sakt që ti e ke marrë motrën e burimit. Pes. Për cilën motër o Pavlok? Unë po të thom se ti s'je kërka, po s'po du me fol, masi ka kjo me... Po çka, ama mi ki me fol, bre ti, hajt fol, çka, çka ki me fol? Leo, ki pak respekt për gjinin femrore. Tjetër herë, flasim gjon edhe gatë. Na që sajtë e jena. A, sa për motrën e burimit, ti e din shumë mirë kush e ka marrë. O majmun, o mos rrej. Unë e di fort mirë që ti bashkë me atë kusherinin tanë e keni qitë në kllop njerin. S'ki faj Leo, se shokët duhet me mbrojt. Ama ruju, se Miloti mundet me qitë edhe ty. Ik, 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 hiç më prej syve, laper! O, ka tale Pavlok, mos u nervozo. O, më thanë, hiç më prej syve, o, majmun, ik! Okej, okej. Më falni që ju pengova. Kur ke nejt ti me Erën që s'pe di une? Leo ti a me fjalë ti po mirresh a? Po mirrna se është tu më interesu. Kur je zate ti me Erën? Leo nuk kisha dosh me prish qetësinë tonë për një kriminal. Jo pe prishi, se qëtu koka puna shumë fell. E masi koka puna ashtu, ti duhet me më tregu kush është Miloti dhe çfarë pune ki ti me to. Ça je ka fol bre, ça je ka fol? A je tu e di ça je tu fol? Qashtu Leo, a deshte me hi n'fjalë fisit, duro tash. Oj ti çik, unë jam tu fol krejt tjetër sen, ti je tu më fol krejt tjetër sen. Edhe unë po të ves kush është Miloti. Jo, pse po çohesh tash? Ulu edhe folim. A po vjen, a po rrin? Tung, Leo. E, mër Leo, mër Leo. Hala s'ke pa kurgjo ti. Kadal kadal, këtë damarët e zemrës ku me t'i tha. Për çka je tu u sjellë qështu? Vajzë, a je tu shku në vikendicë, a ku? Se ti ku po shkon? Unë po shkoj deri te nona. Ty të çoj ku dush. Jo ti s'ke nevojë me më çu kërkun se unë shkoj vetë. Vajza, po vjen me inker? Jo. Okej. Hasan, çka je qartë kështu? Unë qen po dokna, me birthil! Jo qen po, pak ma zi se qeni. Fu bre 700 dreqin të hongshim, që tu ta marrë shpirtin, arite? Kujt e jam me shpirtin? Tu ta marrë shpirtin. Majmun! Ta përshe që ta heki kryt shoti, brahajn! O, mytëm, Hasan, mytëm, mytëm krejt, se ashtu e shliron edhe veten edhe mu. Mytëm. Py, po fare keqe ishe, brahajn! Na per! Hajde, hajde, Hasan, çoje shotin, çoje mos u tut. O, Hasan, ti ku ke të rënu mër krejt? Çka je tu bo kështu? Qe Sadik, erdha me këqyrë. Do robt një, ajo në kësaj dhe ajo. Pse unë e kom i rujt robt e tua? Boll mo. Po Sadik, besa mirë e ki. Robt e mi s'un i run kërkush. Ama kohëve të fundit, jam tu m'u sjellë do zagarë. E s'po më lënë rahat. O, unë s'un i ruj zagarët e tu. Po, po, munësh. Lidhe një herë këtë zagarin tonë këtu që e ki, se ky qaq i pabesë jo. Edhe damasin në vetë e hanë, bre. O, Hasan! A të kom thonë me baca Sadik, që ky nuk të len ven kërkun. Len, len. Len, Fadil, len. Çu hec, hec ulu me mu. Katër anëtarë kem, kurrqysh s'mujtëm me ra razin mes veti. S'po di a ke na e bane, është na e bane prej naj dore t'ligë. S'po di, ndoshta. Veç një sen pe di. Në fukarallëk, me rujt familjen, koka shumë shtirë. Ndoshta najkush mundet, ama na nuk mujtëm. Për sot u kry. Nesër, ditë e re, nafakë e re. A, qështu është kur ti jesh vetë punëtor, vetë shef, vetë krejt. Herë, jam tu menu diçka. Qa është edhe? Me ditë, çfarë lidhje ka Fisi me këtë dhëndrin tem. Pse qa po të vjen ajo punë ty o Dren? Po, nuk është keq me ditë me kan po të lidhet motra. Bile ma mirë tash me ditë se me lënë ma vonë. Sa ma herët qaq ma mirë. Ti edhe tash je shumë vonë o Dren. Ata veç janë lidhë mo. Në rregull de, po unë du me zbulu qysh nihen Lea me Fisin. Je tu m'befasu Dren. Se more, bile bash po më pëlqen vetja, se jam tu nejt me zbulu sene. Mu je tu më çudit, që je tu dash me zbulu se. Herë, ky Fisi nuk e gjeli mirë. Unë e nita që edhe Lea kish nejt ma herët me ta. Kush kallzoi? Unë qashtu nita. Qysh more qashtu? Allah i Dren mos pështjell punë me qasi njerëz. Zemra unë s'kom pështjell kurgjo. Ama ata më kanë sulmu mua. Pa i bo kurgjo hiç, tu nejt me ty. E, qa po këqyrë? Se, qa po them ty? Dren, hajde hecim të lutna. Të lutna, Dren. A, di çka? Ma mirë të vjen me ngu Erën. Ej, mos e përmen emrin e Herës hiç. Oh, ti po t'ishe mu po dhe nervoz. Ma, Dren, ma, ma se nuk o marre me ngu Erën. A pe sheh çfarë femne o? Ej, boll mo. Dren, të lutna, hajde largohem, Dren. Edhe ti largohu. Aha, fjala jote për mua është amin. E, bota në Dren, të lutna. Qyre qysh kopen këta dy tash për një femën. Anë të përzift boba, jo mos di që më kam ju kallzu. Shhh, mos qaj se e shamja nuk bon nder. Ma mirë të bjen me ngu Erën, gjithë. Shumë, shumë, për O, Dren. Tash i kanë të këti idiot. Dren, ti apo një me kja, apo që të sa, mërë? Ti a je tu e pa me kun je tu dash mu marrë ti? O, s'e lo kurrë, pa zbulu çka po don ky prej meje. O, ku jeni ma të mirë? Që janë, çka bane ti? Erë, qysh je ti? Po mirë, mirë. Çka keni more? S'po dukni happy. Juve s'ju ka hije kështu. Jo, pra, ver, kurgjo, kurgjo. Po, qaj Fisi më bon nervoz e s'um la Era se keshte myta. Fisi? Po të? Ej, Dren, mos ja fut kot. Ai nuk është rangu yti me pos fërka ti me tonë. Jo, në tum, shime më bërë. Dren, po kthehna në banesë. S'po du kërkush me më pa në rrugë tu bo probleme. Pse? Rrimë edhe pak. Jo, s'kam kohë. Se ti po s'ke vendos me zbulu qa po bojnë njerëz e huj. Jo, po herë, mos ma naj gore. Bane qysh dush, po hajde të përcjell jeni. Jo, jo, po du me ecë vetë. Okej, okej. Sukses në punën tënde. Po herë. Bac, unë e guxoj me dalë para banesës, apo? Po të shoh zemra jem. Veç pyta, se njëherë po i mrena. Okej. Deri nalt po të përcjelli unë, tana duhet me dalë mi kry do punë unë. A bon qashtu? Mhm. Hajde shkojmë pra. Bac, a muj me ardh apet me ty? Po qysh jo, veç sot jo. Era, çka po don more kjo tash? Garant Drini jo me telefon të sojna, se s'ko mundësi. Alo? Alo, Jon? O, Erë ti je, a? Po, unë Jon, se kush prite me t'thirrë me telefon, tham? Jo, kërkush, po veç u befasova. Nga më bës, se ti fort ki qef me i rrasë hundë në punë t'huja. Pse Erë? Çka kom bo unë tash? E din ti fort mirë çka ke fol me Drinin. Jo, jo, gabim e ki. Unë s'kom fol kurgjo. S'pe di as për çka e ki fjalën ti. Po, a? Unë të njoh ty shumë mirë. Edhe do fjalë që i nita prej Drinit, veç ti mundesh me i fol. E vërtet është, unë kom nejt me Drinin. Amo për ty nuk jam tranu me fol naj sen. Jo, jo, ti fol ça dush. Veç dije që unë i kallzoj Leos, edhe masnej ti ki punë me ta. Jo, jo, Erë. Nuk baj asi gabime unë. Okej. Veç deshta me ta bo me dije. Ditën e mirë. Veç ky ka mujtë me folë, se tjetër kush s'ka shans. Ku më ba me Drinin shok këse. Duhet me kallzu venën. Nuk i besohet këtij fëmijaqi. Jo, Erë, jo. Secili do të m'i mojt pasojat e të kalumës vet. Ato s'un e fshin. Që apet? Jo, tash koka tjetri. Alo, Drin? Ej, njeri, më fal se kesh pak më herët nervoz. Jo, bre, shoku jam, mos tanin. Ku je kështu? Vëllai tu shku në shpi. A e pim ka njo? Po e pim bre edhe pse jam i lodhë pak, po për ty nuk është problem. Okej, faleminderit. Hajt për pak shihemi pra. Shko ti ulu në kafe, në qoftë se vonohna unë pak, apet vi, mos tani. Okej, hajt që po kthehna. Ha. Çka don more ky tash? Me vet naj sen për Erën. Alo herët është o Drinu. Hajt se vje koha t'i kallzon baba do sene për to. Alo? Era, je vetën? Po, po, vetë jam. Ku je kështu, a mujna m'u pa? Pse, ka ndodhë naj sen a? S'e di, diçka po, po nëse ki kohë, shihëm pak. Po more, ku je ti? Hajde, a po vjen ka afër banesës tem kënena? Po bën se qëtu afër jam. U bo, shihemi. Ku, ku. Po qysh më erdh hesapi kështu se. O, pe di mirë ku kom gabu, pe di. Nuk u dasht me ju dhonë liri fëmijëve. Jo, po shë se njëse. Me të marrë fëmijën nëpër kam, qështu të gjumë. Bob, ku je bre? Qysh je, Bob? E mirë, o Bob. Po krejt në rregull. Ka naj fjalë. Fjalë ka sa dush. Ama ti kallzom. Çfarë po don? Vallahi, Bob, me mujtë në të mirë, se për të këqija që, i në mush. Ja të mira s'ka. Se që, Bob, ku është nëna? Nona, ty be ne di. Qysh be s'e di? Kallzome po të kallzoj. Qysh be s'e di? Ti e ku në shpi o bab? Shpi, tanë ditën, qëtu. Pa livrit hiq. E qysh s'e di më së mrana? Oj, do no! Nuk e di a merr vesh ti. S'e di ku është, po të them. Nuk e di. Jo, po, po, s'pa e gore. Përmendu dhe ku është. Pa ka dalë njëherë, a po më kallzon ti mu, qysh e prune veten dhe në këtë ditë, ha? Çfarë ditë e bre bab, se diçka je tu më tut? E, a u tute ti kur dashte me shit gjakun me pare? Cilën gjak o bab, ça je tu fol? Gjakun tonë, plagosjen tonë. Vetë e ke majtë msheft, e çka ke dash me bo? Ke dash me shit gjakun me pare. A po i kallzon ti qëti djallit tanë, kush o qaj që po t'i bje ty qëto lajme? Se bash po du me ditë edhe une. Nga këto djalo, janë do sene, që as nuk shiten, as nuk blehen. Ftyra, konoku, shpia, familja, kombi, atdheu, as nuk shiten, as nuk blehen. Allah i leqenë qëto fjalë, bab. Qysh bre çka? Qysh çka? Pse i ke lyp atij farfitës pare? Ha? E çka mi lyp atij në unë, bab? Mos mi lyp kurgjo. Mi ja fal, ose mi ja resh në lule t'bollit. E ti cilën pi don? Unë kesh t'ja resh një ka një. Po ja çoi zoti menin atij burri, e më kallzoi që i ke lyp pare. Çka ka lidhje ajo? Ka lidhje, ka edhe shumë bile. Se unë, atij ja fala. Qysh? Ja fala, po thom. Që i ke fala, bab? Ja fala plagesën tonë. ja, jo vallahi, bab. Se këtë muna me folë veç une, se veç une e di çka ku me hek. Ke hek, a? Ke hek, po thu. Ke hek e me shit gjakun me pare. Nga me çka po të thom. O ty, nuk u dashtë unë kurrë me të lonë as me më kapërcy përdhe derës tem. E le mo me të lonë me hi n'oborr. Je tu gabu shumë, bab. Hej bre, hej, njeri m'u marrë me tana punë të pista, me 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 dreshnilake, e me punë të flliqta. E tash, çka bon ti? Ja vnon mojën, tak, edhe kqyr me shit gjakun me pare. Po unë bre, pa jum tranua çka u bo bre, ha? Nëse, tash më ndoku që dyja të paskëm telashe me fisin. Jo me fisin, jo, po me ata dy bukuroshat tonë. Leo është më çudit. Atë për Drinin hala nuk po ja di tegët mirë ama. O, ma inatçor, ma kryfort se Drini, nuk besoj që ka. E po, sot ke ka plas për inatit. S'ki shka më kallzon për to. Erë, a mundesh me tregu raportin me Leo me fisin që ka pas? Shumë mirë i kam pas raportet. A e din pse janë prish? Jo. Kur jena ndo na ata, hala janë konë mirë tu folë. Shumë po tutna për naj sen të keqe. S'ki faj. Kur të përmendet fisi, veç për keq shkon menja. Ai njeri nuk den hajër kurgjë. A, a shkojmë polici bre Erë? Badihava, ka lidhje ai pis. Ka pe ti e ki ma let. Nesër me bo me marrë vesh Drini, unë nuk di çka i tham kësaj pune. Erë, s'ta kalojna pak qit presion, dohet urgjent me fol me Drinin. Jo, jo, çfarë foli, mos gabo bile. O veç me mujt me ndreq puna i san se për me prish, nuk vjen shpreja ajo. Nuk e di, unë qësi stresi kurrë në jetë nuk kom kalu. Unë veç jam ka tutna për veti, po më kthehet gjendja si përpara, se për tjera sene as që është kam anin. Se çka ke pas ma herët? Erën ma herët e kom kalu një depresion shumë të madh. Tani edhe sulme të panikut. Për shkak të humbjes së babit, a? Edhe ajo ka ndiku, po ka edhe shumë gjana tjera. Ah, e... Nejse Erë, nuk po du me fol për qët temë. Okej, mos tani, harrome, se që në përmend heq bile. Prapë faleminderit prej Zotit që në jetën teme ka ardh Lea. Nejse s'muj me nejtë ma shumë pa e thirrë Lean. Mos e bën marak, se ai qështu është kur të bëhet nervoz. Zhduket i ka, po masanej vetë thirr. Nejse herë, heca une. Ka po shkon tash? Po marr një taksi e po shkoj në Vikendit se nashta vjen edhe Lea. Nëse s'ki me shku dikun tjetër, po ta thirri taksin edhe prite qëtu. A munesha? Po. Alo? A bën një taksi te banesat e Fat Grupit? 7 minuta. Okej, faleminderit. Hajde, çu kadale. O Zot nimo. A po më kallzon tash ku është nona, se për jashtë, jashtë e paske knaq. Nga më kënaqka po them. Çu menjëherë shko edhe me dy dur falja atina. Qështu mos më kesh, qështu i bën ner vetit edhe krejt familjes. A more vesh? Kujt e më ja fol? Fite sa? Ja. Jo vallai mër baba jam pa e marr, çfarë thonë se po du unë kurr. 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 Anja po çohesh pra. Çu dil për jashtë. Po më ç'është. Ti kallzom ku është nona. Edhe çona syt mi shemo. Nona jote u shku nër 700 dreqin. U dal pi shpia, merr vesh, a insan. Edhe ka dal. Ti edhe nonën e ke largu pi shpia? Nuk e kum largu unë. U dal vetë aja e meçmja. Vëm tash mirë. Jena rritë në fukarallak. Shumë çka kum përjetu nëpër qëta bërë. Jena rritë për kijamet. E shpesh jena met pa hangër. E kurrë një tesht hajrit s'e kena pasë në trup tonë. E ju kena lakmu shokëve. Që s'kena pasë as me çka me lujtë. Krejt qëto sene prej fukarallakit. Unë e di, ti s'ke pas qef kështu. Ama krejt këto sene t'i baj hallall. Veç, nëse e ke largu nonën prej shpije, qëto kurrë hallall nuk ta baj, edhe mallkimi jem ka me të njek deri sa t'jesh gjallë. Mallkimi i kujna, bre? I jemi. Ma, mallkimi i kujna je tu thonë? I një laperi, i një dallavergjije, i një fajdexhije, i një njeri që e shet gjakën e vet me pare. Mallkimi yt me më zonë mua, ha? Prej kurit mallkimi i evladit me zonë babën, hej! Hej! Këto mallkime nuk i pranon zoti, o bir! Hej, tona qato punë që i kum bo, i kum bo pej zore. Ti e din fort mirë këto. Edhe një po ta tham, tona të zezat kam me i bo. A thmit e mi nuk kam me i lonë që ke lonë ti tut. Ngo shka po të tham. Ti... Me çka dush mira? Çka dush puna? A ti bre bir, qëtu me shti mo kryt kurrja, sa të më rre mu një damar qëtu, jo, e kur des une, hajde. Ku është nona? Largohu prej oborrit! Ku është nona? Dilun prej oborrit po të thom. Jashtë! Kurrë, qëto hallall nuk ta baj. Jashtë! Jashtë! Moj e në qëto. Kurrë, hallall nuk ta baj. Jashtë! Hasan, po më doket du, duhet me çu te mjeku me marrë një terapi. Te mjeku shko vetë, Sadik. Ty, ty be po, Hasan. S'kom qare pa shku me marrë një, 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 një hap për qetësim. Ani, a po të qetësojnë hiq? Pa i... Po, valla. Eh, mirë boll. Tash, a p'i qet femrat ka i ke qitë gishtat edhe lëshoma oborrin. Hajde. Po, po, Hasan. Veç s'kom qare pa ta thonë një fjalë. O, fjalët e tua, unë s't'i ngoj hiq. A more vesh. Knej hin e që knej m'dalin. Po hajde hec dilun prej oborrit. Ani, Hasan. Me qëtë burnit paqa, edhe me, me qëtë burnit t'lasha. Po fukaraja, kurrë faqe t'bardhë s'ka qitë, e pe qet ti sot. Qyre, mirë e ki ti. Nashta unë për një me ftyrë të bardhë s'un qes. Amo n'jetë nuk e kom u korit. Qështu kom me nejt. Fukara, po me ftyrë. Ani, Hasan, ani. Se mirë e ki edhe ti. Oj, në më ka ja ke mojt poshtë. Si ban, ka ka mujt me shku, më, ka ka mujt me shku. Oj vals, oj vals. Kusho, a shkoi krejt sipas planit? Krejt sipas planit. Po, për qato nuk u takova me ty këto ditë se kum pas mi kry këtë punë. S'ka lidhje, kryesorja krejt okej o shku. Po, ma shisho. Tash Miloti m'rizon te veni edhe në rregull ashtë. A thu, sa mundë me dënu kush? Alla, kjo varet se let nuk mund me pështu kidnapimi është koxha vepër penale, e randë bile. Eve, hajvoni, po më në më shumë mu. E, po qa çka dit aj? E bash më shtet. Po me to më mos u merr, mos i dhe dhëmp më me to. Jo, po s'kam punën me to. Që tash me dalë, ai ty bas nuk e njoh. He, qaq pra. E ti a vyte në sen? Po vallaj, në sen më rëndësi jo. Po pres me më thirr burimi, po. Thirr, thirr, qysh thirr, edhe mirë bile. Po thua? Se ajo tutet shumë, e ky për m'ja hek tutën, e kryn punën. Ishalla. Ishalla vallaj se problemu me nxjerr ndryshe paret atij far idiotit. Po vallaj veç kush a mundesh me mi bo do pare se koxha më duhen se u bona horë me atë vikendicën. Hajde kush ta shohim në kësaj jave çka po bëhet. Se boll pak kum punu qësi jave. Dikush ma ka lënë dorën e keqe. He, po janë do zilama që nuk ja vlen me pështjell punë hiq me ta. Se ta largojnë zarin me kilometra. Nejse, si hove ma këputën rrugën. Ishalla s'ndodh mo. E po tash, kusho, nëse gjen diçka, lajmëromë ose koxha shumë duhet me kry punë. Nejse kusho, po ecim se edhe unë kom me shku me një farë veni, nashta po lu naj sen. Po me rani. Hajde. I Burim, po shumë u gëzova kur nita për motër. Fito, s'pe foli asnjë fjalë. Veç edhe një ditë zgatke, mu kenë të mlon mend. Po ta besoj. Ka ti, a ka naj lëvizje? Mu merr keq vëllai, s'u takova me Leon hiç. E, more shoku jem, unë jam taku me babën e tij. Me bacën Hasanin? Po. Edhe? E, takimin e nisëm shumë keq, me alltia mo. Mo bre? Po valla, ama në fund u ndamë mirë. Fito, baca Hasan është njeri i fjalës, edhe qato që ta thot, kurrë e përjetë mrapa nuk i kthehet. E në koftë ashtu, unë e gjet msheljen me këtë punë. Po pse s'po kallzon hënën ja kafsha? S'po di Burim, a i besohet a jo, se diqysh si n'hava mbet kjo punë. Ai fjalën e man. Ti punën e paske kry. Çu shkojmë e hajmë një darkë, mos u lig tash. Jo kurrë, çu menjëherë. Bile edhe e bëjmë llaf qat punën e borxhit tem. Ato duhet me kry. Ka të dush bjeri, po s'kem çare pa E mshel kryt kësaj punë. Fito, çare nuk kam pa e kry, se edhe motra ka nis po tutet tash. Thojsha o babë. Çu, çu, ta shohim qysh pja lidhim kryt kësaj pune. Hajde ikim. Ato çfarë gjynahesh jena tu la mër zot, që kurrë ditë t'mbarë mos me pas. Jo be vajzë as plan me u marrë me ty nuk e kam njerë. Në gjë mesazh, që ka mër kjo çikë? Le thirrëm të lutem është urgjente diçka. Mm. Urgjent, që mund me komër? Alo, vajzë. Ha, ça ka me urgjent? Leo, po vjen deri te vikendica se ka ndodhur diçka shumë e çuditshme. Çka është të kallëzom shpejt? U ardhë fiset. Ku ardhë bre? Po da, këtu te vikendica. Pritëm, pritëm se qe, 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 qe erdha dhe i kallëzoj atje. Hajt. Jon, po më vjen keq me të thonë do sene, po nashta s'prish punë. Jo, mër fol shlirë, kurrfarë problemi s'o. Koxha do pare i kisha dhonë, veç me kuptu do sene për qatë fisin, Leon, pse jo edhe për Erën. Edhe unë deshta me thonë diçka. Me m'ngu mu, nuk përzihesh fort ka rrethi i fisit. Leje qashtu. Po s'po më lej mo burrë. O ngom, ajo si rriqna. Si ta sheh që po koqit edhe te kry, ai nuk ja don mo. Kështu që m'ja lshu udhën dy tri herë, hece. Jo, jo, jo. Asnjëherë m'ja lshu rrugën unë. Ani po dil një vranu, çka me bo? A je tu më kallzu a jo? Po çka me të kallzu, nuk osht që e njoh mirë atë farë majmuni. Okej, okej. Qysh dush, po unë kisha me tra shoqnin pak. Pasha besën, ndash trashe, ndash të hollue, s'di çka të tham. Mirë de unë me zor s'muj t'i nxjerri fjalë ti. Ngom Drin. Këtu është një teren i papërshtatshëm për një djalë si ti. Pse haver jam? Qashtu është, o haver. Hasan, erdha me ta bo një sen me dije. Dil jashtë, dil në bjaborit o i egër. Ngo Hasan, nëse motrën teme ma gjen naj taksirat, dije mirë se ma ki një gjak borxh. Dil jashtë. S'e kom nijet m'u shty me ty. Po anita çka të thash. Jashtë! He, qysh o tranu ky burri plak. Kërkon s'po don me pasë ngat veti. O, dilëm jashtë më thonë. Pa, Jashtë! A, ki me, a pe din që ki me dek një ditë, o Hasan! Jashtë! A nive çka të thash? Një gjak borxh ma ki. I paftyrë. Dil jashtë! Gjak borxh për grun tem, ha? E hajvan, e hajvan. Jashtë! Ku është Edi atë?